Gjykata e lartë mbylli shqyrtimin gjyqësor ndaj deputetëve Pierin Dreu dhe Arben Doka, të akuzuar se kanë goditur kolegun e tyre Gent Srazimiri në ambientet e parlamentit. Në këtë seancë dëshmoi deputeti Paulin Sterkaj dhe dy oficerë të gardës. Sipas Sterkajt, ai nuk ishte i pranishëm në momentin e konfliktit, nga ana tjetër tha se deputeti i djathtë është një provokator i madh. Edhe dy dëshmitarët e tjerë të thirrur nga mbrojtja thanë se nuk kanë qenë të pranishëm në momentin e konfliktit, ndërkohë që gjykata vendosi që dëshmitarja tjetër, deputetja e Partisë Socialiste Olta Gjaçka, nuk do të thirret më për të dëshmuar. Në mbyllje të seancës gjyqësore, avokati i Pierin Dreut tha se nuk jemi në kushtet e goditjes për shkak të detyrës, por të një rrahje të thjeshtë. Nuk ka asnjë lidhje ndërmjet fjalës së tij në seancën parlamentare dhe ngjarjes që ka ardhur. Është për të dhënë në dukje dhe që duke qenë në këtë fazë të hetimit gjyqësor, absolutisht nuk ka goditje për shkak detyres, po e theksoj edhe një herë, po jemi përpara një rraje të thjeshtë që më shumë kanë pas bërë me gjëra personale. Përplasja fizike mes deputetëve ndodhi në korridorin e Kuvendit 10 korrikun e një viti më parë. Gjithçka u regjistrua nga kamerat e sigurisë, provë cila u përdor nga Srazimiri për kallëzimin e bërë në prokurori për goditje për shkak të detyrës.